Pastrimi në Tiranë do të bëhet sipas modelit që përdor sot qyteti i Veronës në Itali. Kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë një takimi me homologun e tij në Verona, Flavio Tosi, diskutuan mbi bashkëpunimin në fushën e pastrimit. Veliaj tha se shumë shpejt do të nisë punën ndërmarrja e parë publike për pastrimin e qytetit të Tiranës, sipas eksperiencës dhe modelit që zbaton Bashkia e Veronës. Bashkia në këtë rast, bashkë me Bashkinë e Veronës, ka krijuar një kompani publike 50-50 për të bërë pastrimin, për të bërë diferencimin e mbetjeve në Tiranë, edhe ashtu siç është Verona qyteti më i pastër në Itali, sigurohemi që Tirana është qyteti më i pastër në Ballkan. Ky bashkëpunim vjen pas memorandumit të firmosur mes dy kryebashkiakëve në dhjetor të 2015-s. Kryetari i Bashkisë së Veronës, Flavio Tosi, tha se është rënë dakord që të shihen mundësitë për të zgjeruar bashkëpunimin edhe në fusha të tjera të menaxhimit të qyteteve. Come città di Verona siamo orgogliosi. Kam mundësi konkrete për të bashkëpunuar dhe për të bërë të mundur që komunitetet tona të rriten ekonomikisht, nga pikpamja sociale por edhe turistike. Ky është fillimi i një rrugëtimi të gjatë të përbashkët, i cili nis pikë së pari nga mjedisi. Ndërkohë, kryebashkiaku Veliaj theksoi se nën menaxhimin publik nuk do të jetë vetëm pastrimi i Tiranës, por edhe transporti. Kemi interes që të futemi si fuqi e menaxhimit publik, edhe në shërbime të tjera, edhe në transportin publik. Unë jam shumë i ndjeshëm ndaj faktit që transporti publik është përmirësuar, por është ende larg ambicës tonë. Dhe nuk besoj që do jetë largë dita ku pas çështjes së pastrimit të qytetit, ne të futemi me një kompani publike edhe në çështjet e transportit. Memorandumi mes Tiranës e Veronës parashikon krijimin e një ndërmarrje JSHA të përbashkët. Në raport bashkëpunimi 51% me 49% për Bashkinë e Tiranës, ai synon dhe ristrukturimin e modeleve dhe shpërndarjes së kontenierëve në territorin e qytetit. Synohet më pas edhe fillimi i grumbullimit port-në-port të mbetjeve.